Kur pëpës shkam, unë me ditë shkanki, shkak është shkanë linje, tha qik, e të ma prishit, tha atë qefin e gjallit, po mas 2-3 ditëve a 4-ve, kur shkum në linje, lindi gjallit. Se kur vajzët martohen, shpia pleç desin, shpia jetë pa njërës. Vjerët gjithë një kanë qef me jetu me nësët e gjallit, a më sot për sot shka ardhë koha, fort nuk për respektojnë vjerët, që tash nuk kanë kërë qëfar ndërën dhe i burrit, i thojnë burrit që ti që të mamu një kafe ose një qaj, a për para nësë këna guzu, mi thonë burrit që të mamu një qaj atë shka. Edhe këtë si të fejot, edhe këtë minerë, banesën veti, dalin ku dojnë qkojnë, marë duhet me arë se si ka rritë ajo nënë në atë kosë, edhe për largo nënën për shpia ajo a shumë keqë ashtë. Përshëndetje. Mirë. Po i shojmë të rje, familje kështë e mrekullushme të këne. Shpallë me të. Gjalli ju, apo? Po. Se fëmi keni krej? Tri vajzë një gjallë. Tri vajzë një gjallë. A keni vajzë një erë një gjallin, apo? Po. Pas sa dhe parë gjalli? Gjalli ka orë mas një vjetë dhe mas një vajzës. Kja në anatë e shtatën. A më në të bënë historin e gjallit? Historin e gjallit po të tregoj, po është pak që sharake, eh? Po mas tri vajzëve kur kam shku në shoshja ka pasmet me lingje dhe shkova të mjeko të spitalin në Zvizira, në Valeshtar. Edhe për kontrol, edhe aj pepës mas të vojzë dhe po të qef me ditë që shka është. Aj tha gjallë, edhe u gëzova shumë, e tërgova shoqës dhe kjo këtu shumë, a më mas dytëve këna pas të aj kryesori të aj shefi, po, që të termin, të shefi, edhe kërë tash ta veti, ta pysë që tash shefin, tash sigur që gjallë. Kur për pysë, shka mund me ditë shka ka shkanë linje, tha qik, e të ma prishit, tha atë qefin e gjallit. Po mas 2-3 ditëve a 4-ve, kur shkum në linje, lindi gjallë. Se gjallit? Gjallit, po. Se që ki gjallit, Dardanin. Se i maj madhë. Se për shqiptarë gëzimi me ajmadhin djemë, për kur të linë gjallë, pesa po shkojnë edhe të spitalet të këpona të push, po qesi. Në, po që që shtojnë një fjale mosh me pleqve të thujnë shtjullë a shpijës në gjalli. Vajzët a vajzët, jo, vajzët janë shumë mira, shumë sëllëshme, kretë në regëllë, po a shpit që të kone shkojnë, ata kanë në dyrë me shkujnë, në më thonë, që vajzë. A gjalli a shtjullë e shpijës. A vëllë që pa gjallë është në shpras shpia? Po, që që kam pone do shoke, do qere, dhe ma përpashmet, se kur vajzët martohen, shpia pleç desin, shpia jetë pa njërës. E vej se vëzonin e juj tash, me cilë tje majlirë, me gjallin, a me vajzën? Në të njëjtë nuk i dalloj, si vajzët si gjallin. Së mujmë i dallohen. Së mujmë që i dallohen? Ja, se atët njëjtë janë, e vlad janë. Kërish, kjo është për një nonë mi dalu është problem është. Mirë po, pështu, cëllët e ma e lirë këma shumë? Ma e lirë me vajzët janë, pak ma e lirë, normal, se vajzët janë, pak nonën e respektojnë pak ma shumë janë matë cëllëshme me nonën se me babën, në drytë. A mëna që vajzët bojnë ma shumë për prindë? A dhe ma të dhimshme? Ma të dhimshme? Qish ka ardhë ku atash? Vajzët janë ma tafër me prindë se djemë. Gjallin e pas këtë tu, i bëjmë dalime gjallin. Sa vje qarë jeti? 26. 26. A e kini plan me të ju, me martuaj të jua? Edhe pak. Edhe pak, edhe sa? Edhe një vjetë, dy vjetë, qëpari. Edhe një vjetë, dy vjetë? Po, qëpari, po. A kështë pas që në marë shqiptare atuj? Shqiptarke, normal. Shqiptarke. Normal. A të kishë për ngua huje me marë, gru? Që është pengu të huje me marë kru, në sen? Po, ato... Huje do... Aha, jo... E ju për në Zvitrë, sa pi... Gjermani, sa pi këtu... Me dalim shqiptare, përdo. Shqiptare? Po, shqiptare, po. Me shqiptare? Me shqiptare, kë, po. A e ma të mira femrat shqiptare? Ato të huja, zvitrane? Shqiptare, kë, ma mirë. Qëka e ma të mira, për shemë? Se shqiptareve janë adi tradicion, adi? Si na, për shemë, se sërcane kanë qera, adi? Po. Se përqemi në bazë një dosë më tamon shqiptore ti? Qish? Në dosë matë shqiptore, atë përqemi? Po. A kështë po se vejbo të që i bojnë ashtë në shqiptore? Dosë matë. A, dosëm... Shqiptore,
veteranë. Po, po, e di, po, po. Se pasi me botasem? Po, se di, valat. Ki tradicion? Normal se ka qef, po, po. A pra të godin, kështë pasi me jetu me nusën e djalit? Vjerët gjithë një kanë qef me jetu me nusët e djalit, a më sot për sot shka ardhë koha, fort nuk për respektojnë vjerit, po kanë qef pak ma... Se s'ki dojnë vjerit? S'ka shku të kohë? Po normal se si dojnë, se na jena vjetër, atë qojnë ma tradicionalit e tjere herë, që shkena jetu, që shme vjeri. Atë shti jetë, po kanë qef vetë me jetuën. Po. A shtë thot ma mirë një qizë me lonë vetë me jetu i lirë, apo? Shumë, shumë a ma mirë me lonë vetë. Leje se trivin shte e ka jetën për para, e jo se natë për parshme që shkena jetuën, me kafshme, me vjerime, shumë mire kena quen, amo, apet, lej trit për parojnë për para, të jetojnë të qënë jetën për para. Ti një djale, bazi e kret, edhe qëto kur kërë ndonë? Edhe ketë si të fejot, edhe ketë, minerë, më banesën veti, dalin ku dojnë qkojnë, të qënë jetën të para, të jetojnë mirë. Ato të thënë e mjë kanë i pavarur. Vetë mi bëtë gjitha. Mos më kanë i varur prej Po, sa t'jena të fort natë në herë mirë. E tani që shka ardhë koha, që shpiqojnë na për altë sajba na për... Po, që është, të shpijat e pleqve. Të shpijat e pleqve? Po. Sa është e ronë, të shpijat e pleqve prindë? Amë të piqojnë gjithë njëtë, të shpijat e pleqve. Se ka dalim, gjalli pi gjallit. Për ata fëmi që i kanë që shpit pëlejqve, prind ose nuk ja shkelin dherën hiq shprindve. A di shka me ndoj për ato? Marë duhet me arë se si ka rrit ajo njën në atë ko, se shtip për shtip i rrit njeri fëmit, se gjitha kushtet kanë ardhëm. A qërë ertë që i kanë rrit edhe për largon nënën për i shpia, ajo a shumë, shumë keq është. Amo, aj se me ndonë hiq, aj gjalli i ri, nuk me ndonë për atë nësët që ka rrit që shë. Ato shka mendojnë se kanë më bo prind, ato nuk i qojnë, prindet e vetëna për altësajma, në të shpjën e pleqve, po. Ato shka kanë pak respekt ndaj prindve, se mendojnë se i qojnë. Qa me dimi ki para ta prind, që e lënë vetë? Po jo, jo në sanë regal kjo, po ka kuha që tash, që ato po fulli une për jashtë, se a gjejetojme, këtu edhe këtu, po se di që shë, që shkon këtu, po a gje jetojnë, po shumë pakit se qojnë në shpijet në për pleç në për shpijet e pleçve a gje. A mu, dhe a gje kanë detyra shumë, kanë puna, kanë asinë, s'kanë kohë për mi, s'kanë kohë për mi, mi më këshyra na. A me do që këtë trenin bemanit për jashtit këta, edhe... Po, edhe në Kosovë më duke të qenë e nështë, i jashtit. Se në më preshevë, unë i preshevës, jë? Preshev nuk i në nasë në shpija, se babë, unë e kam pas babën vetë të që, se i në tre vlasë në jina, dy janë Zvistrë, një janë Gjermani, edhe nërën ka pas nekë moti herët, e ploki pat me në shpi, na e mirë shpi në Zvistrë në Gjermani, amo aji së një së rrike e gje, e të në të shpija ka pas vike, së rrike, plak, edhe neve në pat qitë pun, e në preshev nuk ka shpija të pleqve. Nuk ka shpija të pleqve? Ja. A me më në pasë shpijat pregjve? Mune me ndo që po. Me ndo që po. Se duhet më kujdesh do kush për ato pleq. Po, se së mësmuje familja me këshyrën, bare shpija pregjve i këshyrë, i kontrolon. Po, se une vajzë e me për në shpijen e pregjve. Në Zvistrë, po. Ajo të regonë se janë do shqiptarë, edhe normal, tha, i këshyrëmi, thasë, si, jo prind po i këshimi, tha, se në pagumi për atë rogë, tha. Edhe, që në këtë regëllë ashtë, ajo. Bo. Sa të kur që sa vite pashë keni? Na që... Në pindë tate gjashtë në jemi martumë. Po, gjashtë, që shenë një të bashkë? Shumë mirë. Jo, në atë kohë në moshme në ka martu baba. Baba? Po, po, në atë kohë. Me mësitë, po. A për ma mirë? Po, jo bashkë ashtu. Se? Se... Nuk shumë pak i na po, ose hiqësoj. Dukur, unë e po, se unë e kam qenë jashtë. Unë e kam qenë jashtë. Unë e kam, edhe, kam po, a më dojë shqera, dhe, veç kërë e kam prunë shpi. A o kërë e mirë kjo? Jo, mirë, jo. Po që me më koha.
kohë. A unë që tash qitë edhe kanë malet? A po? A ma disha, për malet shumë mire kam, për malet se për njoftohem, për a më shumë... Qera erë qatë që e ki morë me qatë këtë që jetë. A që tash, këtë një ishe 100% fejon, a më kur ti rezervojnë darës, më të kur të një ishe filon një avda, filon një avda. A për para konë ma mirë. Shte e qojnë mirë një mujë, dy e qojnë, dy tre mujë. A më kam probleme në dërbet veti. A në rrugës dashnin? Po. Se ka shumë për ndori ka kash? E po... Se të rritë, nuk po mendojnë për bavon. A në në rrugë që mosha është pak, ndoshta në pytje, që ka shumë për ndohën dhe dorë, po ka orë, ka orë një kohë shumë, që që thomë, se një kohë shkojnë femë në delë me shuë që moshli se, po di se pëlqenë ata. Ajo ka si te për me shku e si, edhe shku. Edhe moshli, shkojnë me shëqnin ku shkojnë ku e di une, edhe gruja të ne, ku ke, që shatë e nga moreni, edhe po shkojnë ku e shpit. A ma shumë e respektu gratë prej bura në kohën e juve atash? Ja, kohën e përparshme ma respekt ka pas gruja nga ndaj burrit. A që tash, respekt nuk ka fort. Jo. Që tash nuk kanë kune qëfar ndere ndaj burrit. I thojnë burrit që ti që të ma mu një kafe ose një qaj. A për para nga s'kena guzu, mi thonë burrit që të ma një qaj atë shka. E qatë venë aji koha, dhe që me thonë, munda, më problemet, shtohën. A u qënë kam gruja kone, kur gjejmë rënë ati? Qysh? A u qënë kam? Po, në të kone tonë, pas unë i kam 61 vjetë. Unë i kam 61 vjetë, 63 është një milim. A të edhe u konë, po, respekti i grujës, në fillim se ma vonë mo, jo. Po jam, trita e normal. Po, në fillimi e gjithë mune ka pasë atë tante, në ka ma vonë. Tash problema është, në qënë kam një. Jo, s'ka. Ato hinë vjerria nuk po qënë kame për burin. Jo, shtilja. Kapiri qohën e brisin e ketë regëla, ja, amo, sa shte mund që me mu qënë, gjdo heku ti e burri ose verri, ose në në stop kamë, se a i hinë e dilë të nditën ati. Po, respekt u kërë të reherë, po, respekt, ashtë ti s'ka respekt. Se kjo respekt u kërë, sot? Se po dojnë, tjetojnë vetë, jenë të lirë, po... Asë lirijet e prume kjo? Kjo shumë a lirijet e prume. Shumë a lirijet e prume kjo. Musë me respektu ti burin kur qozë... Kur të veni pipune, me jem... Mi thona e lodha dishka për para ka pas respekt. Ashtë ti s'ka respekt, jo. Përshëndes shumë. Faleminderit. Shëndet. Përkajt. Faleminderit. Ditën e mirë. Respekt e... Faleminderit. Shime sa matë mira. Faleminderit.